Të nderuar shqiptar, që nga dita e hën, pas dështimit të tentativës për të eliminuar fizikisht presidentin e partisë Lirisë Ilirmeta, dhe po thuaj se një vit pas arrestimit të doktor Sali Berishës, kam ditë që dëgjoj qoftë edhe gazetar, por kryesisht ata të mediave që paguhen mirë filli nga inceneratorët, të thonë që kanë qënë të dy president, janë nish kryeministra, ata kanë qënë të dy president, janë të dy ish kryeministra, por mbi gjitha, janë dy kryetar të partive të vetme opozitare në Shqipëri. Kush mendoni ju se është opozit? Adriatik Lapaj, që financohet nga ky, Endrit Shabani, që është krijuar nga mjaftistët, apo Arlin Qori, që e komandon Leart Koka, edhe Joleza Koka dhe Erjon Beliaj. Nuk janë këta opozita në Shqipëri, opozita jemi ne këtu. Opozita janë ata që janë në shtëpitë e tyre apo në punët e tyre sot, dhe që e ndjejnë çdo ditë se ku po rrëshqasim ne si kom edhe si vend. Nuk janë këta opozita. Janë Sali Berisha dhe Ilir Meta opozita. Dhe prandaj janë arrestuar sot. Njëri është me arrest shtëpie, tjetri është në burg. Sepse janë të vetmit njerëz që mund të shëmbin këtë regjim që po përpiqen të instalojnë internacionale e pederastëve. Mos prisni, të gjithë shqiptarëve ju bëj thirrje, mos prisni asnjë gjë nga ndërkombëtarët. Ose BE-ja çon formular në parlament dhe i pyet gratë dhe burrat çfarë gjini e keni ju? Çfarë gjini e kanë shqiptarët? Shqiptarët nuk janë pederast. Shqiptarët janë burra, shqiptarët janë gra. Fëmijët tan janë vajza dhe djem. Dhe kjo duhet të jetë një vijë e cila nuk duhet shkelet. Ka ditë, ka muaj, ka vite që po tentohet shkelet. Është agjendë, e kemi paralajmëruar. E kemi paralajmëruar dhe jam shumë e bindur që shqiptarët dita ditës po e kuptojnë. Këta duan të instalojnë një regjim duke zhbërë opozitën, duke zhbërë dy njerëzit e vetëm që mund të ndalojnë këtë gjë. Dhe prandaj ne jemi sot këtu dhe do të jemi çdo ditë. Nëse e keni vënë re këtë ditë, sepse ne sigurisht nuk presim asgjë nga drejtësia, unë nuk pres asgjë nga prokurorët, të cilët janë shndërruar në armë në dorën e Edi Ramës për të ekzekutuar politikisht, po edhe fizikisht, kryetarët e opozitës. Unë nuk pres asgjë nga prokurorët, të cilët bëjnë presion për 3 vite, si prokurori Sotir Klapi, dhe pastaj dorhiqet, çuditërisht dorhiqet, nga një dosje OFL-s. E di ai pseën, do dalë shumë shpejt. E di edhe Altin Dumani se kush është. I di takimet që ka pasur në burgun e Fierit edhe presionet që ka kërkuar të bëjë. Ne kemi qartë që arrestimi i Ilir Metës, rrëmbimi i tij, është hakmarrje personale e tij dhe për të realizuar objektivin e madh të 100 mandateve të Edi Ramës. Po nuk do t'i realizoj dot. Dhe jo se ka drejtësi në këtë vend. Po për një arsye shumë thjesht, ta kanë filluar të zbatojnë direktivën e ngrënjes së kokave me njëri tjetrin. Njerëzit e këtij shajnë atë. Njerëzit aty kanë filluar të sulmojnë këtë. Këta do ta han kokën. Kjo nuk është ajo që ne duam. Ne duam t'i shohim këta në burg. Atje ku e kanë vendin. Po kështu do të filloj. Kështu do të filloj dhe ne thjesht do t'i japim një dorë atje në fund. Siç ja kemi dhënë gjithmonë. Kështu që mjafton edhe dora për ta hedhur ngremin. Kështu që unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve, mos prisni nga ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët janë ata që na vinë dhe na mbushin me lajle dhe lule që kemi drejtësi kur projekti që sapo përmendi Ilda na nxjerr vendin më të korruptuar në Europë. Na duhen 8680 ditë për të zgjidhur një çështje në gjykatën e apelit administrativ. Nuk i thon 3 vite, i thon 30. 30 njerëzit vdesin gjatë kësaj kohe. Njerëzit humbasin shumë nga gjatë kësaj kohe. Ne nuk kemi drejtësi. Drejtësia në këtë vend ka marrë fund. Që në momentin që i lutem plaren drejtës të shkojnë në spak, që në momentin që nxjerrim pas gjithë atij linçimi publik dhe politik që i bëhet liderit partisë Liris, nxjerrin edhe videon e Jurgis Çyrbes. Pse nuk i hetojnë? Pse nuk e çojnë deri në fund? Edhe në dosjen pas një fakt të vërtet për Ilir Metën, edhe në dosjen pas një fakt të vërtet për Sali Berishën, përmendet pafundësisht Edi Rama.
Përmendet Erjon Veliaj, pse nuk e thrasin si persona ndjenim minimumi? Ata që janë juristë din shumë mirë. Pse nuk thritet Erjon Veliaj? Po edhe kur del nga atje, thot i kam koleg. Mi që sot në i gjë tjetër, për shkak përkatësi seksuale që ka. Ky është fillimi i fundit. Nëse ka ende shqiptar që nuk e kupton, pas veten më qaf. Edhe një pyetje të fundit kisha, për ata paramilitarët që na ofruan atë skenën e të shumtuar të rëmbimit të presidentit Partisë Lirisë dhe ish presidentit Republikës Ilir Metës. A u arritën në një qik të lonin? A ju kanë orientuar çfarë duhet blini në për supermarkete me atë të lonin që u kanë dhënë? Nëse nuk e keni kuptuar ende se çfarë po mbroni dhe se ku jeni, në qafë e paçi dhe ju veten, po inshallah s'po na merrni dhe ne në qafë. Faleminderit.